Kryeministri Albin Kurti ka pritur ditën e djeshme në takim ambasadorin e Mbretërisë së Bashkuar në Kosovë, Jonathan Hargreaves, pasi Kosova humbi dje mundësinë që të bëhet antare e Kështu të Europës. Në njoftimin e zyrës së kryeministrit tuaj se Kurti diskutoi me Hargreaves pikërisht për rezultatin e mbledhjes së djeshme në Këshillin e Ministrave. Kryeministri falenderoi Mbretërinë e Bashkuar për qëndrimin e mbajtur dje gjatë takimit të Komitetit të Ministrave në mbështetje të antarësimit të Kosovës në Këshillin e Europës. E falenderoi gjithashtu edhe për mbështetjen e projekte të përbashkëta, ku veçoi ndihmën për zgjerimin e projektit për verifikimin e diplomave për studentët nga komuniteti serb për qëllim punësimi në institucionet e Republikës së Kosovës, thuhet në njoftim. Në takim është folur edhe për rezolutën e takimit të tretë të 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor për planin e rritjes si u zhvillua dje në Kotor të Malit të Zi dhe deklaratën e përbashkët nga ky takim. Kujtojmë që deklarata e përbashkët nga samiti i djeshëm në Kotor, mes të tjerash, bën thirrje për trajtim të barabartë në CEFTA, zbatim të plotë të marrëveshjes të arritura në procesin e Berlinit, si dhe kërkon që vendet e Ballkanit Perëndimor të bëhen pjesë autoritetit kundër pastrimit të parave, bashkimit evropian për të rritur integritetin financiar dhe për të forcuar bashkëpunimin në luftën kundër krimit financiar, thuhet në njoftim.